por nga dalësimi për një vënd si Shqipria, na jep kohë të eksa po afron rritja e temperaturave që djetë botrisht se i dopson viruset dhe besohet se do të ketë të njëtin efekt edhe mbi korona. E thënë shkoqur, duke e marë letë dhe duke thënë hajde se do kaloi, ne po vazhdojmë jetën, shkon me këmët e tua drejt një katastrofe kombëtare. Ndërsa duke e ndarë mendjen që kjo luftë nuk fitohet ndryshe, shkon me sytë katër dhe me të gjitha armët e mundshme në luftë, duke përshkallëzuar masa të forta deri në ekstrem. Prandaj sot kemi marrë një sër masash të reja, sipas planit ton strategjik dhe duke kërkuar ndjes për kufizimet më dha që ato sjellin në jetën tuaj, nëse jetoni në Tiranë dhe në Durrës sidomos, ju lutem, përulësisht ju lutem, ti mirë kuptojmë dhe ti zbatojmë. Ndjes një herë, po kjo luftë nuk fitohet ndryshe. Nga e premtja, pra nesër, në 6 të mëngjesit, dhe i djelen mesnat, do të blindohet perimetri i qarqeve Tiranë-Durrës dhe do të mbyllet qarkullimi i automjeteve private dhe atyre të transportit ndërurban, transporti urban është tani më i mbyllur në këto dy qarqe, drejt Tiranës dhe Durrësit, apo anasjelltas nga Tirana dhe Durrësi, drejt zonave tjera të vendit. Nga e premtja, pra nesër, në 6 mëngjesit, dhe i djelen mesnat, do të mbyllet qarkullimi i automjeteve private në Tiranë dhe në Durrës, si dhe transporti ndërurban mes Tiranës e Durrësit përfshirë edhe taksit e çdo përmase. Pra, asnjë taksi e asnjë përmase nuk është lejuar të lëvizi. Nga e premtja, nesër në 6 mëngjesit, deri dielën në mesnat, do të mbyllet qarkullimi i automjeteve private dhe urbanëve në Shkodër, Lezhë, Elbasan, Lushnje, Fier dhe Vlor. Qarkullim në këto territore do t'i hapur vetëm për autoambulancat, automjetet që kryejnë funksione e shërbimi shtetëror, apo ato që transportojnë mallra. Këto masa ekstreme kufizimi, të lirisë qarkullimit, janë domosdoshmëri për të mbrojtur çdo qytetar, çdo familje dhe vetë Shqipërinë nga përshkallëzimi agresiv i sulmit të koronës mbi ne dhe të afërmit dhe të njohurit tanë.